të prerë tru. Ja, me këtë është një foto që është bërë nga inspektorët. E është dhe një gjopë t'i ku të 50 milion. Është pak... Më kuptonë, plus janë cilësuar filiza, nuk janë filiza. Duket ajo, do më thënë që duken edhe të thata. Nuk janë filiza. Në qovë se është kapur në prerje, po. Gjoba është e pashmangshme. Po sa është gjoba, sa filon? 50 milion. Sa gjoba janë vënë për shumë, rasti ti? Keni? Mund në jam një këshu? Të këtje dhe këshu 50 nuk kemi shumë. Sa janë? Sëpse ne mjafton që duhet i kapim në prerje. Në unë në 50 mund të kemi diku tek 5-6. Po këshu në të njëtën rastë në kapë, pësi në kapë? Të paktën me sa kam, kur kam filluar unë. Po. Të paktën. Janë kapë këshu me makine? Me motorseka. Unë i kam kapë, do më dhe me inspektorët, i kam kapë në prerje me motorseka.